Lëvizja Socialiste për Integrim është në një rrugë të drejtë dhe është një forcë e cila është në një rrugë të sigurt të rritjes dhe të konsolidimit të saj. Dhe kjo besoj është shumë pozitive, sepse rritja e lehtësisë tashmë është e qartë do të thotë forcimi i stabilitetit politik në vend, do të thotë forcimi i dialogut politik dhe i bashkëpunimit, sepse pas stabilitet politik nuk mund të ketë as zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe social, dhe as një terren solid për të realizuar me sukses reforma të cilat përfshin shtresat më të rëndësishme të shoqërisë që ka nevojë për solidaritet dhe për kraje. Rritja e lehtësisë do të varet shumë edhe nga rritja e cilësisë përfaqësimit të saj në të gjitha nivelet. Ndaj le ta shfrytëzojmë gjithë fushat deri në 6 nëntor dhe deri në konventet zgjedhore për të hapur më tej lehtësinë, për të reflektuar në drejtimin e lehtësisë në të gjitha nivelet për urjet më të mira gjatë viteve të fundit dhe për të fuqizuar më tej frymën e solidaritetit dhe të bashkëpunimit edhe vetë brenda lehtësisë, po sidomos midis lehtësisë dhe faktorëve të tjerë politik, lehtësisë dhe shoqërisë civile, në mënyrë që vërtet kjo forcë politike gjithmonë të japi mesazhe gjithëpërfshirëse, mesazhe pozitive, sepse qytetarët janë mjaft të lodhur nga retorikat e panevojshme dhe të tepërta konfliktuale. Prioriteti im do të jetë rritja e përfaqësimit të rinisë në të gjithë forumet e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ne jemi krenar për një lëvizje rinore për integrim që është model për organizimin, për kauzat e të rinjve që ajo mbështet dhe që i çon përpara, për përfaqësimin, për performancën e drejtuesve të saj. Deviza ime është në politik të mos demonizoj kundërshtarët apo rivalët, po të përpiqem të humanizojmë politikën dhe ta vëmë atë në shërbim të njerëzve, të cilët për mua, po besoj dhe për LSI-n, nuk janë dhe nuk mund të jenë statistika, të cilat nuk flasin, të cilat nuk kundërshtojnë, të cilat nuk dëgjohen, por të cilat thjesht llogaritën. Dhe unë besoj se në këtë drejtim janë bërë reforma të rëndësishme, por është e rëndësishme në të ardhmen që reformat të jenë edhe më gjithëpërfshirëse, në mënyrë që ato të kenë efekte edhe më të qëndrueshme dhe askush të mos lëndohet padrejtisht. Drejtësia është një fushë ku të gjithë duhet të jenë të përmbajtur dhe të kujdesshëm, në mënyrë që me frymën konfliktuale të mos deformojmë as themelet e sistemit të ri të drejtësisë, pas miratimit me konsensus të kushtetues që u vendos në 2022 korrik, dhe as funksionimin e institucioneve të reja. Ky është dhe ky do të jetë gjithmonë angazhimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ashtu sikurse besojmë se edhe zbatimi plot i dekriminalizimit, jo thjesht si legjislacion dhe si një set kriteresh dhe standardesh, por si frymë, është i domosdoshmëri për të rritur besueshmërinë tek politika shqiptare, tek institucionet publike, tek të zgjedhurit, dhe unë duhet t'ju siguroj se për mua si kryetar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, integriteti i të zgjedhurve të LSI-s, i të propozuarve të LSI-s në postet publike, në veçanti për Parlamentin e Arshëm, po për çdo institucion tjetër, do të jetë i shkallës më të lartë, sepse është treguesi i respektit që ne kemi për qytetarët dhe për cilësinë dhe për integritetin me të cilin ata meritojnë të përfaqësohen. Ndaj grave, ndaj vajzave, sepse ndjejmë edhe tek